Pas i si ka përfunduar analizat vjetore dhe ka bërë bilancin e punës së drejtorive në qarqe, kreu i uniformave blu Gledis Nano ka një mesaj për qytetarët. Drejtori për gjithë i policisë shtetit u kërkon qytetarve që të kenë sa më shumë bashkëpunim me policinë. Si pas ti, policia e shtetit është angazhuar në të gjithë kapacitetet e sa njerëzore dhe logistike për të përbalur edhe për të goditur me vendosëmëri krimin organizuar dhe të gjithë dukuri, grupima po ata individ që lidhen ose anë pjese integruare krimit në përgjithsi. Kjo përbalje është luft pa këthim pa kompromis për të arritur rezultatin që e presim bashkërisht. Një jetë të denjë për të gjithë dhe ndaj të gjithëve. Shkrua në gledis nano në mesajën e ti drejtuar qytetarve. Madje dje a i stjaron edhe arsyet se pse ka shkuar në gjdo drejtori policie për analizat vjetore. Analizat e punës që zhvilluam në gjdoj qark të vendit nuk ishën as pak për qëllim radhitin e sukseseve dhe trumbetimet e tyre si triumfe ose propagandë deliruese në përmedja por nëzjerin në, në pa të mangësive, me qëllim dreshin e tyre, gjithën e metodave më rezultative për të goditur krimin, me të gjithë fuqin që na e prigji, si dhe rikonceptimin e qasjes ndryshe dhe një mardhënje të reme qytetarët nga e strukturave të policisë shtetit. Drejtori për gjithë shëmë gledis nano beson se policia në bashkunime qytetarët do të luftojnë kriminalitetin për të pasur një të ardhme të sigurt.